Përshëndetje fëmijë të dashur, sot do të mësojmë alfabetin e gjuhës Shqipe. A. Aeroplani. B. Bleta. C. Cjopi. Q. Çanta. D. Dielli. V. Dhurata. E. Elefanti. E. Ëmbëlsira. F. Flutura. G. Gomare. G. Girofa. H. Hëna. I. Iriqe. J. Jastaku. K. Kosova. L. Lodra. L. Lampa. M. Mola. N. Nota. N. Njolla. O. Ora. P. Pula. Q. Qershia. R. Rosa. R. Rruga. S. Syzet. Sh. Shqipëria. T. Topi. Th. Thesari. U. Ura. V. Veza. Z. Zizelonia. G. Gjamia. U. Ylberi. Z. Zemra. Z. Zhapiku. Pra fëmijë të dashur, ky është alfabeti i gjuhës Shqipe. Miru pofshim!